Janë të njëjta hapa, është pikërisht i njëjti vend, por unë jam një tjetër. Pikërisht këtu, para pak muajsh, nisi rrugëtimin Trending. Atëherë unë njihja më pak njerëz dhe më pak histori. Tani jam një tjetër, jam më e pasur. Kam mësuar shumë nga 10 këshilla, rrëzime dhe ringritjet moshatarëve të mi. Ne kemi sjellë shumë histori, kemi përcjell dije e shumë informacione këtu në Trending. Duket sikur ky ishte misioni jon, por faktikisht ne, të tre si fillim, kemi mësuar shumë duke ju dhënë këtë informacion juve. Jemi shumë të lumtur që Trending e realizoi qëllimin për të cilin nisi dhe e tejkaloi për më tepër. Mund të themi se Shqipëria është një thesar vlerash, por gjithashtu dhe vend i vështirësive. Por të rinë në Trending na ka mësuar se pas shiut del gjithmonë dielli. Se u bëm shumë nostalgjikë. Ne jemi shumë të lumtur që na keni ndjekur deri më tani, ndaj ju ftojmë që të na ndiqni edhe në emisionin e fundit të këtij sezoni. Dhe si shta Greta, në fakt ju do keni mundësin të nëndishni edhe në sezonin e 2, sepse ne do të vim sërish në shtator, dhe ndoshta me shumë surprizat të tjerem akoma dhe më bugra. Që vudri dashur mish, kishit një super kërcim latin, ka përshtypjen që u ngritët nga tavolina edhe kërcyet paksa, sepse të gjithë e pëlqejmë apo nuk e pëlqejmë kërcimin latin, unë jam shumë e sigurt që na bën të kërcejnë. Në fakt, unë jam këtu, ata e kanë përmbaruar performancën e tyre me Riverin dhe Anisën, të cilët kanë një gjë shumë veçantë, se në fakt përveç se jeni partner në jetë, jeni edhe në kërcim. Okej, e kundërta, përveç se jeni partner në kërcim, jeni edhe në jetë. Por që mua më pëlqenë shumë ju të dy edhe ju përgëzoj shumë, unë këtë nuk e them kot dhe e them shumë prall. Por që faleminderit edhe që na ulët në karrike, që bët atë sakrificën për mua, duke qenë se jeni shumë të gjatë. Do me të thënë, janë këta shumë të gjatë, unë nuk jam e shkurëtër. Në ishte për të dalë të biseda, se bësha ka. Shumë faleminderit që jeni pjesë e Trending, edhe sigurisht dua ta nis me pyetjen e parë dhe shumë klishe në fakt, se sa kohë keni ju që merreni me kërcimin, kur e keni nisur. Ok, faleminderit një herë për ftesën. Jemi shumë të gëzuar që jemi pjesë e emisionit tuaj. Për sa i përket kërcimit, realisht unë kam rreth 8-9 vite që kërcej. E kam nisur në fillim me street dance, më pas me street dance. Street dance, interesante, yeah. Të kalosh me street dance tek latinja. Me thënë të drejtën nuk është sepse e bukur e kësaj është që ritmi është e përbashkët dhe momenti që ti je i rrahur me ritmin dhe je shumë si thua, i ambientuar me atë, atëherë është shumë kollaj të kalosh nga njëra rrymë tek tjetra. Gjithsesi, rrymet latine janë pjesë e gjakut tonë, si thua, sepse kanë edhe shumë kanë lidhje me kërcimet tona tradicionale. Po për ty, Anisa, ti e ke nisur kur? Unë e ka nisur edhe 7-8 vite më përpara,
rastësisht, doja thjesht diçka që të merresh atë mbushen pasitet e mia dhe mendova se mënyra më e bukur do ishte një argëtim, një lloj sporti me muzikë, doja diçka të ndërthurë. Ka vështirësi ti kur ke qenë bashkët para televizorit, në çka leca të ke kërcyer apo jo? Po, vetëm gjithmonë kërcia faktikisht. Si të gjithë kemi bërë kush gocë nuk e ka bërë. Është e vërtet. Kështu që u futa me atë ide të provoja diçka të re, por ngeca. Ngeca aty brenda më pëlqeu aq shumë saqë nuk pata mundësi të dilja prej anë. Se pikërisht latine, domethënë, sidomos për riverin një herë që nga stridenci kaloj te latina. Okej, okay, ma shpjegove pak sa që është ritmi e tjera si këto që ne si marrim vesh, po që nuk e di, latine mua më duket shumë e bukur edhe por njëkohësisht ndoshta edhe e vështirë. Nuk e di pse ishte kjo zgjedhje juaj. Atëherë, më tepër mund të themi ishte çështje rastësie se sa zgjedhje. Unë nuk është e zgjodha latinën, por rastisht në një mbrëmje latine, okay. Kur të gjithë kërcenin çift dhe ne që vim nga stridenci jemi gjithë kërcime solo, ne sfidojmë një tjetrin gjatë gjithë kohës. Dhe kur pash merreshin kaq bukur vesh, duke me figura, rrotullohet djali, rrotullohet femra dhe bënin lidhje që pastaj dilnin prapë përballë, thash, "Oh, si ka mundësi ta provojmë me këtë gjë?" Duke dhe. Dhe pasi e provova ishte eksperiencë shumë e bukur, domethënë nuk shkëputesh dot më. Po, ju të dy, unë e përmenda, si u njohët, dua ta di me njëri tjetrin, ju bashkoj kërcimin ndoshta paksa? Pra, bje rada me folun, si gjithmo. Oke, asë një mbërëmje tjetër latine kësaj rada, pasi unë kisha mësuar këtë 5 hapa bazë. Ishën që bje më shumë sytë anit e gokës, okay, ishën më profesionistë. Dhe i diku. Dhe shikoj Anisën, që kishte veshur një fustan të kuq, në një mbërëmje tek, vlem për ta përmendur, një klab në Tiranë dhe më të famshë të latin, dhe ajo të ishte gjithë me mendin e gjithë meshkujve, do të thonë bënda të rrotullime, fustani kuq rrotulloi ato si fotot e verdha thani. Po ti isha ai okay. Që i rrëmbeve zemrën. Herë në parë jo, nuk e ftova se kisha frikë. A dhe në dytë mua bukur çuja në mbar. Ti kjo goc nuk patë pa. Ja vlem. Pastaj le të flasim prapa nisat, më thon pjesën tjetër se çfarë. Ani tani si u ndjeve kur një nga të shumtë djemt ishte Riveri ai që tërhoqi vëmendjen pse? Kur më mori në fillim për të kërcyes, se tha ishte në fillimet e vetë angsha pak më tepër vite që mersha me latine, dhe nuk është se më bëri shumë përshtypje, tash okay, si të gjithë hajde kërcen disa hapa bashk, kënaqemi, prita sot mbaronte kënga faleminderit, faleminderit. Dhe si pas ka pritur River. Pastaj River i bëri shumë punë. Që të ese dhe esi me rritë me marra mëndës. Dhe kur erdhi të më merte për herë të dytë, të tretë, vuar e ndryshimi, thash nuk ka mundësi, me sigurit duhet jetë dikush tjetër, ndoshta vllai Binjak, që po kurse në vend të ti. Si. Aty pastaj ma prishim mendjen se... Ta prishim mendjen në kërcimi bie kësaj, se ti kur së kërcen të mirë... Qiko pjesa të parë, sa e pasoni më po... Të bëmsh, në shaka. Po mirë, unë dua të di shumë nga ju të dy, tham që pse kërcimin latinë të tjera si këto. Po për jetën tuaj përveç se kërcimit, me çfarë merreni unë kohën tuaj të lirë? Se kam përshtyen që nuk është në shtëpi kërceni apo duke bërë punët edhe ndonjë herë kështu e lanë. Është vërtet edhe atë e bëjmë ndonjëherë, por kemi profesione të ndryshme. Unë kam mbaruar universitetin për farmaci dhe aktualisht e zhvilloj profesionin tim, punoj në një kompani farmaceutike. Ndërsa pas ditët i mbush me kërcimet latine. Shumë interesante, një farmaciste që kërcen latine. Sa më vartë për inxhinieri fizike shkollë. Okej, okay, akoma dhe më interesant. Nuk e prisja. Më pas ta prish pak se. Se ke zgjedhje për të vazhduar shkollën? Ekziston një shkollë për kërcim latin? Okej, okay, ndoshta shkollë, po kurset mund të jenë. Në Shqipëri nuk ekziston një shkollë. Një shkollë për kërcim. Jo. Kjo është vështirësia më e madhe që hasin gjithë ata që kërcejnë latine sepse ka një tavan për ne. Sado që të mundohemi, na duhet të gjejmë rrugë të tjera jashtë Shqipërisë që të kemi mundësi të ecim më tepër. Por që me pak punë, me pak përpjete dhe me shumë dëshirë, ke mundësi që të ecësh përpara. Në fakt doja të dija shqiptarët sa e duan kërcimin latin. Ju më tha që ishit një orë në mbrëmje latine, si funksionon netët e Tiranës janë, sepse gjithmonë na shkon mendja tek këto muzikat elektronike e tjera si këto. Shikoj, shqiptarët kanë një gjë të mirë, domethënë me çati ushqesh ato vazhdojnë ta pëlqejnë. Por realisht ritmet e latine janë akoma më të rrafshë se tashmë më përpara, ato ngjashojnë shumë me vallet tona tradicionale sepse ritmi është shumë i ngjashëm me vallet tona tradicionale, ritmi latin. Dëshira e madhe tyre është për të mësuar dhe realisht përqafojnë shumë idenë e kurseve latine dhe neve prandaj menduam që realisht të krijonin një diçka tonën dhe të përhapnim më tepër kulturën tonë të kërcimit latin tek të gjithë ato që kishin dëshirë të mësonin latine. Me që ngjan kërcimi latin me vallet popullore. Ju të dy për shembull, ma bëni një valle popullore alla latine apo? Po, patjetër do të kishim bërë gati këngë. Do të kishim bërë gati këngë. Mirë, ne e rregullojmë dhe mund ta lëm dhe për më vonë për një moment okay. Të dytë. Por që është shumë interesante, po dua që të ma bëni pak ndryshe, ëh.
Nuk e di. Okay. Shpikni ndonjë gjë, se çfarë po bëj? Improvisojmë patjetër. Po natë mundi kjo vajzë. Por ja, nëse ja. Do më plotësoni dëshirat tani. Patjetër. Ajo që tjetër doja të dija është ndodh për shembull se ju jeni edhe çift me njëri tjetrin në shtëpi teksa ndoshta ju kanë gjel hatri për një gjë, kur vjen puna pastaj duhet të kërceni me njëri tjetrin apo Nuk parem të ofti. Nuk jetë në një shtëpi. Nuk jetë në një shtëpi, okej, gabimi. Kështu që jemi partner kërcimi dhe okej, në ngel atri, po që i pusim të kërcime. Më nëmi të kalesh të kemi qatë bërë. Ti duaj me të kërcire dhe e kalem më mirë, është preteksti për të pajtuar ku shpetohet i pari, apo nuk të ashtë shumë mirë. A ka rapër his? Tani. Të lutem shumë tani, të lutem të tregojmë tani që janë dhe gocat shumë të mira, jo gjithmonë. Shiko, fajni kemi ne që kemi rajë që kur të kote fundi, po të... Kjo ishte e bukur. Po mirë të bënda shuria, sigurisht. E keni menduar në njerë që të largojnë nga Shqipëria? Shka kjo një pytje shumë, këthe në shumë seriozitet, po gjithmonë ndovë... Pa... E dëgjojmë shumë shpesh këtë pytje, dhe ka një arsye pse shumë shqiptar janë larguar, por ne mendojmë që shqiptarë dhe Shqipëria ka nevojë për ne. Kështu që ju nuk e keni ndërmend. Shqipëria ka akoma shumë hapësira boshe për të cilë gjëra të reja dhe neve mendojmë si mundësi, si opportunity për të bërë maksimumin tonë në një vend që ka akoma hapësira për të sjellur trende të reja, për të kënaqur komplet njerëzit që kanë dëshirë të kërcejnë latinë në këtë rast dhe për të gjitha ata pasionuar që duan të harxojnë kohën në një mënyrë shumë të bukur, të harxojnë një mbazitë të këndshme, të kalojnë një mbrëmje sociale, njohin njerëz të rinj dhe më e bukur që të kënaqesh. Kjo është ideja. Ma ka ndodhur edhe mua të bëj të pyetje nëse duhen të largohen nga Shqipëria dhe më vjen shumë mirë që gjej të njëjtën përgjigje. Nëse ka profesionistë dhe njerëz që duan vërtet që të arrin diçka, mund të arrin atë kudo që janë. Unë dua që me që jemi tek kjo pjesa që po japim këshilla për gjithë rinj që na ndjekin. Jo si dy profesionist, ka diçka që doni të jepni një mesazh të rinjve gjithmonë e kërkojmë nga trending, që mënyrë që të bëni një shembull shumë i mirë për gjithë që na ndjekin. Mesazhi jon është bëni atë që dashuroni dhe pastaj mos harroni ta dashuroni përsëri atë që sapo bët. Mund ta shkruani në rrjetet sociale këtë. Nga Anisa, se bisha ka po ti rimër çfarë do t'i thoja? Të njëjtën gjë. Ndoshta jo vetëm në lidhje me muzikën edhe me dancin, por ndoshta edhe për të rinj, për mënyrën se si të rinj janë sot. Atë unë do merr shembullin personal, do të thënë çka kam bërë unë, nuk jam dorëzuar kurrë. Aspektin ku e kam pa një gjë që është më vështirë, nuk arrihet, jam përpjekur pa fund, duke dëgjuar muzikë klasike dhe për sa i përket latineve, po dhe pjesës tjetër, unë luaj kitarë për 7 vitesh dhe realisht është shumë kemi një multitalent këtu domethënë. Faleminderit. Është shumë e vërtetë ambientosh edhe me tela të kitarës, po përpjekje mas përpjekje, asnjë zot të dorëzoj sepse një ditë mund t'ja dalësh. Është e sigurt, domethënë. Faleminderit shumë. E mora edhe për vete këtë. Mirë, unë dua t'ju falenderoj shumë që ishit pjesë e jona, por që ju se mos largoheni nga ekrani, nuk e thash këtë. Doja t'ju thoja që ju do t'a kërceni thash më premtuat që do bëni një mix midis një valleje dhe një kërcimi latin. Kështu që ju e keni mësuar rregullin e Gretës, mos u largoni dhe ndiqni këta dy super talentuarit vetëm në trending sigurisht. Thank you.
televizion kritikojmë shpesh për shijet muzikore. Kjo që dëgjoni ju nuk është muzikë, na thonë. Por sot do të jemi me Klismanin, I cili di të këndoj vetëm këngë me plot kuptimin e fjalës. Dhe për t'ju përgjigjur të gjitha tyre që neve të rinjve na fusin në një thes, po e nis me një pyetje direkt për Klismanin. Klisman, përshëndetje. Përshëndetje. Do doja të dija, sa të lidhur janë të rinjt me muzikën që ti luan dhe këngët që ti këndon? Sa herë që unë ndal live dhe që jam në kontakt direkt me njerëzit që vinë të më shohin netet që unë performoj, ata janë gjithmonë të interesuar sidomos për muzikën e vjetër apo edhe atë shqiptare. Shfaqin një interes shumë pa dhe këto e vërejt në faktin kur shumë njerëz vinë jo thjesht sepse janë miqë të mi, mosha ime dhe brezi im, por vinë gjithmonë, do të thonë, janë çdo javë aty, janë gjithmonë të pranishëm edhe jo edhe tregojnë këtë gjë, do të thonë që nuk janë vetëm për mbështetje aty, por sepse me tamam ky zhanër dhe kjo lloj muzike, apo muzika jonë shqiptare autentike aty I pëlqen. Një muzikë vërtet shqiptare, le të themi. Muzikë vërtet shqiptare. Po, ai din ata tekstet? Këndojnë bashkë me ty? Po, bashkohen shpesh, do të thonë nuk është nevoja që unë t'i ftoj ata që të bashkohen me mua apo t'i nxis. Sepse ato ndodhë ndo njëherë që ndo njëri mund të rëmbehet nga muhabetet e tjetje, po rallë herë ndodhë kjo gjëtë, më thëmë, pjesën më të matë kohës ato janë të angazhuar edhe gjithmonë bashkohen pa që nevoja që unë t'i nëzisë ata që. Në YouTube pash versionin tënë të këngës Lullet e Majt, ishte një version vërtet shumë I bukur dhe doja shumë të këndojë tani. Okej, në rregull. Një ditë të bukur majun ty takova Cek por I e futur në një lule Lule të majit për ty e ndërova Lumë të rinë në shpirt, veshti ma prune Por tani e vysh kur maskera Lullet e tua për mua s'ka më vlera Do të këndoj për her moj lullja ime Ndonë se je ka qlarë kësaj zemrës time Ashtu si që duhet e niso me muzikë, tani duham të dim se kush je ti Klisman, për qëfar ke studuar ose qëfar studion? Jem Klisman, pra, ka diu. Gëzor. Kam studuar në Universitet për Shkenca Politike dhe jam diplomuar para 2 vitesh. Gjatë këtyre viteve kam punuar pun nga më të ndryshme duke përfshirë këtu edhe muzikën edhe normalisht në basë mbarimit fakultetit vazhdoj të bëj punë të tjera përveç muzikës që ngellet pasioni im, dhe më thënë. Betet pasioni jotë. Ti e shef vetë në të ardhmen si një këngëtar, apo e shef më shumë të shkencat politike si një politikani ardhshëm ndoshta? Du diçka të miksuar nga të dyja bashkë, dhe më thënë. Dhe doja që gjatë ditës ndoshta të isha një analist politik, të punoja në për gazeta, të jepja opinionin tim për realitetin politik. Ndërsa në fund javë, darkave pse jo, të vazhdoja me pjesën e muzikanti, dhe më. Okej, sa ku ke që merresh me muzikë? Unë kam nisur që 13 vjeç, me një kurs të thjesht, vazhdova mësova instrumentin tim preferuar, që si që dalohet është kitarën. Sa të kanë ndihmuar kjo kitarën me gocat? I që kanë ndihmuar gjatë viteve. Po, pastaj kursi, dhe më thënë, ishte më shumë nga këto muzikrat e vjetra, klasike, dhe më thënë, që njësin nga antikiteti, dhe nuk e gjeja vetën me këto flamengot, spanyole, dhe I diku, dhe mendova që të vazhdojmë asimora bazat, dhe më thënë, të mësimit, vendosa që të vazhdoj vetë rrugtimin tim edhe ku gjeta vetën tek muzika rock si që gjenë gjdo kitarist në moshën 13-14 vjeqare ku fillova të mësoj në kitarë të duaj atë këngë të preferuar ka pas që një këngë vjetër e Green Day që quhet Basket Case që e kam pas lujt, ka pas qenë riffi I parë, dhe më thënë melodia e parë që kam pas mësu të lujnë kitarë, pas taj vësha vash, fillova të mësoj e gjënë e tjerë me të shtirë. Ti ke publikuar në një këngë tënde, nëse e ke në plan? Këngë timen jo, nuk kam publikuar, po gjithmonë ka qenë dëshira ime që të publikoj diçka vetëm,
por që mendoj sa po të regulohen disa gjëra në planin personal, në planin ekonomik, me punën, gjëra tjela, besi se do kemë më shumë hapsirë dhe më shumë kohë t'ja përkushtoj muzikës, dhe më thëmë përveç atyre netve me shoqëri apo netve me muzikë live i ftuar në një lokal, do kemë hapsirën që t'punoj edhe për diçka atimen. Kam disa projekte, po të që janë pa përfunduara, edhe që duhet shtruar në studio, dhe më thënë edhe të përmbyllën. Sa e mështirë është të bësh muzikë, vetëm me zë, pa zhveshje, pa flok bjonde. Me është takë shumë me dalë live në i lokal, nuk është e fështirë, po për të bërë videoklipe ose për të bërë i famë shumë, po themi, është i qikë e fështirë. Në gjithëse nuk është objektivim që të bëjmë i famë shumë, bëjmë muzikë për qefë, për pasion, për të ndjekë njerëzit që... Fundja, ja vlenë të bësh muzikë mirë në Shqipëri? Ja vlenë, sepse ka nga ato njerëz që vlerësojnë edhe normalisht që ndihesh mirë në është edhe në basë një natë live ose edhe kur njerëzit në njerë të shkruajnë që shiko se na knaqe me këto këngë se kena do, pa i gju. Po të pyesë shabdo në fare, a ha buk me një muzikë të mirë në Shqipëri? Normalisht jo. Njerëzit si unë që nuk njifen shumë nga njerëz tjerë, që nuk kanë emër si që quen disa tjerë, nuk hajnë bukë me këto gjodë, më thënë, se zbën duhet kesh edhe një plan B, diçka tjetër me cilët merë. Sigurisht, Klisma, pavarësisht sakrificave, ti bën aty që do. Sigurisht, dhe si që ka tradit trending, do doja shumë që ti jep një këshill të gjithë të rinjve të cilët e kam pasion diçka, dhe duan të sakrifikojnë atë gjë, por Shqipëria ndoj një heri lë të pashpresë. Mendoj se gjithë njerëzit duhet të udhëhiqen nga pasioni tyre, sidomos në këtë moshë që janë tani, dhe të mos i marrë kjo vale e skepticizmit që ka marrë shumë Shqipërinë për para, dhe thjesht të luftojnë, të realizojnë ëndrat e tyre, sepse një ëndër nësirtar asë njerë nuk bën dëmë. Që pse jo të luftosh edhe ta arrish atë një ditë ndoshtë. Ok, Klisma, shumë faleminderit për këtë intervistë dhe për mbylljet e emision, sigurisht do na këndosh në një këngë tjetër, për kënaqësinë e të gjithë teleshikuesve që na ndjekin dhe për kënaqësinë tonë, sigurisht. Cilën këngë do këndosh? Është një këngë që ka nxjerr këngëtari Vlashen Sata, tashi që unë së shpejti do të nxjerr cover në YouTube. Oh, super. Që po lek kështu një preview. Vetëm për trending. Okej. Sa fillon dita, e shikon dritën, shpejt ftyrën ta me mblon. Mrapa jashtë kot vijon me zgju, m'largon dhe mu. Deri sa vjen vet, me së mbyllë për qafon, trupa ta mbashkon, ma fort m'shtrëngon ti, ti. Sa herë shikoj unë ty që sheshti, si djeli ma ingrote, plote, vogla ime, plotje, e madhe sa një bot, e mos dyshon vete, mos dyshoko, se co pëzat e tua, t'kam ba kusheti, se co pëzat e tua, kam ba qajeti. Bravo! Ju e dini që në trending çdo javë vim me një histori frymëzuese me një të ri të suksesshëm dhe këtë javë ne kemi zirë një personazh i cili ka qarë në botën e biznesit. Ajo është Anisa dhe sot do nga të regoj se si ka rritur ajo të ngri diçka nga zgjëja. Anisa, përshëndetje dhe të falenderoj vërtet shumë që u bëre pjesë e trending. Përshëndetje, Gjoni, shumë faleminderit për ftesën. Dua ta nisë me atë që thash pak më parë. A është e vështirë të nisësh një biznes apo diçka nga asgjëja, sidomos për një të ri? Dhe dua të tregoj se si ka qenë historia, më trego pak si ka qenë historia jote. Të të them që nuk ka qenë vështirë, do të të gënjeja, sidomos për faktin që në momentin kër unë vendosa që t'hap një biznes, nuk i kisha mbushur akoma 20 vjeç, dhe përveç vështirësive në pjesën ekonomike, investimit që duhet gjeja, sigurisht ishte dhe mungesa eksperiencës. Unë për hyja diçkaje rreth të cilës nuk dija po thuaj se asgjë, vetëm me dije që mund kisha marrë ishin nga interneti, nga leximi i librave, por që doja pa tjetër që t'i hyja biznesit dhe mora guximin dhe fillova.
Dhe sot që gati jam 25 vjeç, them që arrita t'ja dal me sukses asaj destime dhe realizova atë që doja. Dhe më bëhet shumë qefi. Anisa, zakonisht të rinjt mbasi mbarojnë shkollën, fillojnë edhe fokusohen tek ndoshta një profesion apo një punë, e cila jo domosdoshmërisht në të gjitha rastet, por përgjithsisht ka të bëjë me atë shkollë që ato kanë mbaruar. Si lindi ideja që ti të krijoje një biznes tënd, pra të kishe diçka tënde të pavarur? Unë fakt, shkolla që unë kam bërë nuk ka lidhje fare me biznesin që unë drejtoj sot. Unë kam mbaruar shkollën për administrim publik dhe realisht ishte diçka që e doja, sepse kisha dëshirë të merresha me pjesën e politikës, juridikun, dhe prandaj e zgjodha si deg, por të them të drejtën, mund të kem bërë ndoshta vetëm një semestër të rregullt, sepse pastaj ishte momenti kur unë hapa biznesin dhe u fokusova totalisht aty. Sigurisht që nuk kishte lidhje fare me atë që unë po bëja, por disa baza deri diku unë i mora edhe te shkolla, por që nuk e shikoja më veten në atë drejtim për cilin ndoshta shkollën, prandaj edhe vendosa që shkoja totalisht në një drejtim tjetër. Dhe biznesi që ti ke hapur, në çfarë konsiston? Biznesi që unë vendosa të hap ka të bëjë me organizimin e eventeve, jo vetëm me pjesën e dekorit bazik, por është një biznes i cili organizon totalisht eventin, qoftë event e biznesit, qoftë dasma dhe gëzime të ndryshme familjare. Dhe merret me komplet, është një kompani e cila funksionon si një one stop shop. Kjo ishte ideja që unë kisha që në fillim. Do ishte vetëm një derë ku klientët do të kishen mundësi që të vinin dhe të merrnin çdo shërbim që do t'ju duhej për eventin e tyre. Por pse zgjodhi pikërisht të hapësh këtë lloj biznesi? Doje që të kishe një dorë të lirë, të ishe kreative në punën që do të bëja, apo ka një arsye tjetër pse zgjodhi pikërisht të mësh me evente? Atë ngacmimin e parë realisht unë kam marr nga biznesi mamas time. Mamaja ime krijon dhe qep kostume popullore dhe unë që 18 vjeçe kam filluar të punoj bashkë me të dhe aty e shikoja të më thënë që kishe shumë mungesë në treg, në këtë lloj industrie dhe nuk e di, më ngacmonte shumë kur qoftë edhe kur shikoja një film dhe aty dilte një planifikues e eventesh, më ngacmonte shumë puna që ajo bënte dhe shikoja veten time gjithmonë atë drejtim dhe realisht fillova dhe me të afërmit e mi, me shoqërinë time, ju organizoja eventet që kishin ato, merja përsipër çfarë do lloj gjëje dhe bëja këtë papagesë, kështu që thash përderisa e shikoja që isha e prirur në atë drejtim, e shikoja shumë veten aty. Mendova që ta kthej në një biznes. Dhe realisht në atë periudhë, në fakt sapo un kam mbushur 18 vjeç, fillova një punë, kisha shumë dëshirë që të punoja, ta provoja si ishte puna. Me shumë vështirësi arrita që të bind familjen time, që unë doja të punoja sepse ato kanë qenë gjithmonë shumë fanatik në drejtim të shkollës, doni vetëm pjesën e shkollimit. Por unë doja patjetër të punoja dhe realisht mundësia vetme që kisha në atë moshë ishte call centeri. Kështu që pata një eksperiencë shumë të shkurtër, diku tek 2 javë, dhe të them drejtën që në ditën e parë që unë kam punuar aty, kam vendosur dhe kam menduar që e ardhmja ime nuk do të ishte në një punë 8 orarsh, ku unë do të kisha dikë, po, unë do kisha dikë në kokë që më tregonte çfarë të bëja, por do të ishte patjetër në fushën e biznesit. Dhe siç e thash, erdhi ngacmimi nga puna e mamit dhe gjeta veten te kjo industri dhe jam shumë e lumtur që e kam zgjedhur sepse me vërtetë dua shumë punën që bëj. Mua më ndonë mëndje të pak të nga qëfar kam parë në për Instagram, sepse jam bërë tani më pak mainstream, le themi, organizimit e eventve, të gjithë duan që të kryojnë një event të tyre, apo të festojnë një fest dhe të kenë gjithdo gjë me super detaje. Dhe e di që është një punë shumë impenjative, të gjesh detaje, gjithdo gjithë tjesh e do tjetë e kuruar për një fest të caktuar. Sa ko realisht merë puna jote, biznesi jote në ditën tënde të përditshme? Të them të drejtën, mund të ketë momente, sidomos në kur ne jemi në sezon që për ne konsiderohet periudha e verës, mund të ketë edhe ditë kur unë ri jo 24, po 28, apo edhe më shumë orë, edhe pa gjumë, dhe jam vazhdimisht edhe 3 ditë rjesht në punë, sepse është punë shumë angazhuese. Dhe të them drejtën, i kushtoj pjesën më të madhe ditës. Ka raste që unë dalë në orën 5 ose 6 mëngjesit nga shtëpia dhe kthehem në orën 10-11. Sepse përveç faktit që është lloj i punës që është shumë angazhuese, kam edhe dëshirë që të jem vetë në brendësi të çdo detaj, jo vetëm të pjesa organizimit të një eventi konkret që neve mund të kemi, po të çdo gjë që ka të bëjë me biznesin tim, nga pjesa financave, pavarësisht se kam një staf tashmë të konsoliduar që merret me çdo gjë, un kam dëshirë që të jem
në brëndësi të çdo gjëje. Dhe kështu që kjo më merr shumë kohë, punoj 7 ditë në javë, nuk kam asnjë ditë pushim, përkundrazi ditët që për njerëzit mund të jenë pushim, për mua janë ditët me fluksin më të madh të punës, ditët e festave, fundjava. Kështu që jam gjatë gjithë kohës angazhuar me këtë punë. Edhe është vërtet që ka shumë kërkesa, gjithmonë më në rritje. Realisht në momentin e parë kur unë vendosa që të hy në këtë industri, shumë njerëz habiteshin, sepse nuk e kuptonin, nuk kishin shumë informacion se çfarë ishte kjo që unë doja të bëja. Por më kujtohet që diku në internet lexova një artikull dhe thoshe që cili do të jetë biznesi që pritet, domethënë bëhet fjalë para 5 vitesh, cili është biznesi që pritet të ketë rritjen më të madhe në vitet e ardhshme, jo vetëm në pjesën e Evropës, por në gjithë botën, dhe ishte pikërisht biznesi eventeve. Dhe ndërkohë që unë po mendoja të hapja diçka të tillë, thash, "Ok, jam në rrugën e duhur." Dhe e hapa dhe ofrova një shërbim që në qytetin tim të paktën në Durrës nuk ekzistonte. Dhe pavarësisht që kishe shumë njerëz skeptik në fillim, tani me krenari mund të them që jemi shndërruar në lider në qytetin e Durrësit dhe çdo kush që mund të ketë hapur diçka të tillë mbrapa na ka neve si që na shikon si pikë referimi, po, dhe jam shumë e lumtur për këtë. Në fakt edhe ke qelluar edhe me le të themi me nuhatin tënde. Doja të pyesja më parë që si e kalon kohën e lirë, po me sa shoh ti që ke gjithmonë busy aty në punë. Nuk, përgjithsisht nuk kam kohë të lirë, edhe momentet kur mund të kem pushim nga eventet, gjej diçka për të marrë gjithmonë. Unë momentalisht jam duke krijuar edhe një kompani të re, e cila është po brenda fushës së eventeve, po do të ofrojë shërbim ndryshe për biznese specifike. Dhe në kohën e lirë që kam, merrem atë, organizojmë bashkë me stafin tim edhe eventet ndryshme që kanë bënë edhe me pjesën e bamirësisë. Prej 3 vitesh tashmë unë organizoj rregullisht, qoftë për festat e fundvitit apo për festa të tjera, ne organizojmë aktivitete ndryshme, evente ndryshme për bamirësi ku përgjithsisht përfshihen fëmijët. Dhe atë kohë të lirë, domethënë që gjej e mbush po me evente, nuk i ndajem. Por besoj duke qenë se është diçka që ti e bën me shumë qejf dhe pasion, besoj se nuk është dhe aq e lodhshme sa mund të ishte për dikë. Këtë nuk e them. Absolutisht duhet të jetë, domethënë është e lodhshme, por ndoshta kur e bën me dëshirë, ndoshta nuk e ndjej shumë lodhje. Është diçka që në momentin kur e konkludon atë eventin, çfarë do lloj eventi që ti ke? Po, kur shikon rezultatin edhe pastaj flet edhe me klientët, me njerëzit që të falenderojnë, un kam fatin që merrem me një punë që ka të bëjë me lumturinë e njerëzve. Un merrem me ditët më të lumtura të njerëzve dhe realisht edhe mua mbën kjo gjë të lumtur edhe kam edhe një lloj lidhje emocionale me çdo klient në përfundim të eventit. Do doja që të më thoje një mesazh për të gjithë të rinjtë që ndoshta e kanë idenë, ndoshta nuk kanë mundësinë, ndoshta nuk kanë guximin për momentin, që të krijojnë një biznes tyra apo një iniciativë të tyre që të jenë të pavarur. Çfarë mesazhi ke për të gjithë të rinjtë? Unë zoni gjëja parë që do të këshilloja të gjithë të rinjtë dhe realisht jam shumë e lumtur që kam mundësinë që ta them këtë gjë. Realisht e kam ndërruar që ditën e parë kur hapa biznesin, ndërroja momentin kur unë do të kisha mundësi që të këshilloja dikë dhe të frymëzoja dikë. Gjëja parë që do t'i thosha të gjithëve është mos ken frik. Unë fillimisht nuk kisha pothuajse fare mundësi ekonomike që të hapja një biznes dhe gjithçka e nisa me një kredi. Unë kam marrë një kredi prej 5 milion lekë të vjetra që e nisa si punë dhe ndoshta dikujt mund t'i duket shumë, po për mua që jam në industri dhe ato që janë në tjetër industri me mua e din që është shumë pak në krahasim me sa investim do kjo punë. Dhe për 5 vitesh unë vazhdoj akoma investoj dhe mund të them tani që jam diku te kredia e 5 mos gaboj që unë kam marr, sapo mbaroj njërin filloj tjetrën dhe nuk kam frikë fare që të investoj dhe të vazhdoj të bëj gjëra akoma më të bukura për punën time. Kështu që duhet mos kem frikë, në qoftë se janë në një punë që ndoshta nuk e pëlqejnë, leta sakrifikojnë atë punë, leta lehen dhe të kërkojnë diçka që ju pëlqen sepse ndoshta mund të jetë vështirë për mua realisht. Ka pasur momente që, të them drejtën, edhe kam menduar ta le, po që kanë qenë momente shumë të vogla, kam pasur vështirësi shumë të mëdhaja, sepse është edhe tregu që nuk ka shumë fuqi blerëse, sidomos për një industri si e imja që është industri luksi, le të themi, që nuk janë shërbime të domosdoshme për njerëzit.
Dhe realisht kam pasur shumë momente vështirësish, kam bërë shumë sakrifica dhe e vetmja gjë që nuk kam pranuar kur, ka qenë që dorëzohem. Unë i këshilloj gjithë që duhet të jenë sa më pozitiv, unë përpiqem shumë të jem gjithmonë pozitive, çdo lloj situate që të jem, gjithmonë qëndroj pozitive dhe e di që gjithë sakrifica që bëj apo gjithë lodhja që unë hedh në këtë biznes do vi dita dhe do shpërblehet. Unë akoma jam në atë momentin kur i vetmi kapital që themi që kam marr nga puna ime është janë klientela që unë kam krijuar. Dhe një magazin plot me gjëra, po që i kam thënë vetes diçka në momentin e parë kur e nisa, që i kam thënë vetes 5 vjet kohë për të arritur për të krijuar atë që unë dua. Jam akoma në kohë, sepse për disa muaj bëj 5 vjet dhe besoj që arrita, do me thënë, të realizoj atë që doja. Kështu që në qofë se dikush ndjehet në momente që është në vështirësi, ka dëshirë të shkojt diçka më lartë, mos keni frikë, nuk duhet keni asnjëherë frikë për të kërkuar atë që juve doni. Dhe në fakt shumë fjalë më mend. Të falenderoj vërtet shumë Anisa që u bëre pjesë e Trending sot. Edhe unë ju falenderoj, siç e thash ishte me të vërtetë kënaqësi që unë të ndaja pak nga historia ime dhe shpresoj që të kem arritur të frymëzoj dikë sot. Shpresoj edhe unë shumë. Ndërkohë që ju miq të Trending qëndroni sepse vetëm pas pak kemi rubrika të tjera shumë interesante. Miqtë Trending, jeni mësuar që gjithmonë të na shikoni me personazhe shumë interesante, ndoshta artist, kur them artist, në këngëtar, kërcimtar etj. Si këto, por në fakt këtë herë ne kemi vendosur që të jemi shumë ndryshe. E di që tashmë i prisni surprizat nga Net Trending, ne kemi vendosur që të jemi me një vajzë shumë të talentuar, ajo është handmade. E keni parasysh ato mendimet që u vinë në fillim, ato faqet në Instagram që ju shkruani kur doni që të bëni ndonjë dhuratë për ditëlindje etj. Si këto? Pikërisht një vajzë të tillë, un kam vendosur që ta sjell në këtë puntat të Trending. Përshëndetje Romina dhe si je? Mirë. Shumë faleminderit që je pjesë e Trending. Faleminderit juve. Në fakt si na ke shkruar dhe ke dashur që të bësh pjesë e emisionit, duke parë që ne gjithmonë sjellim personazhe të tillë edhe ti e gjetë veten. Më thuaj çfarë ti studion, sepse sigurisht un kam përshtypjen kur çoj ty që bën këto gjërat artistike, mendoj më shkon që ndoshta ti mund të studiosh te Universiteti i Arteve për shemb. Jo, në fakt un studioj në një profil krejt ndryshe, un studioj për mjekësi të përgjithshme. Okej. A nuk është të vështirë? Është të vështirë, por me shumë vullnet, unë mendoj se mund t'ja dalë. Tani, çdo ka një mjeke me të bërit punime dore, me të qënërit handmade, dua të di. Në fakt, unë jam rritur me idenë për të bërë mjeke, por gjatë rrugës zbulova se kisha një pasion shumë të madh për të bërë dhurata dhe t'i personalizoja ato, derisa arrita të hapja dhe një faqe. Po si lindi ideja, do më thënë, ti si fillim t'i është bëje dhurata, apo që në fillim t'i e pate si një ide biznezi? Jo, në fillim unë bëja dhurata shoqeve që në gjimnaz në mënyra më të ndryshme, me zbukurime, me fjongë, me gjëra të tilla, derisa fillova dhe universitetin dhe më trajimi ishte ajo që më thoshte gjithmonë që duhet të hapësh një faqe Instagrami, sepse krimet e tua do të pëlqejnë shumë, derisa një ditë edhe unë u binda edhe e hapa një faqe të tillë. Në fakt nuk më duket shumë e çuditshme, vetë unë kam pasur një shoqë të tillë që bënte gjithmonë dhuratat e ditëlindjeve kështu i kishte, bënte të tilla gjëra edhe pastaj hapi një faqe edhe ajo e kështu. Por ideja e faqes ti më thënë që lindi nga motra, ajo të thashë që duhet të hapësh këtë faqe sepse do pëlqej. Por ti e hape faqen, pastaj si shkoi? Në fillim edhe unë nuk kisha porosi, nuk është se kisha shumë popularitet ose shumë ndjekës, por unë nuk u dorëzova dhe jam e lumtur për këtë dhe më motivonin shumë edhe të afërmit e mi që besonin tek unë, por më shumë dhe ajo çfarë më bëri të punoj akoma më shumë të sillja ide të reja ishin shokët ose shoqet e largta, të cilët nuk besonin tek unë, më vinin në lojë për krijime. Seriozisht, edhe kjo ndodhi. Po, si unë djeve, qëfar i the vetës në ato momente? I thash vetës që ti mund t'ja dalish, sepse këto janë gjëra të bëra me shumë dashuri, dhe motaja faqës time është që të dhurojnë buzëqeshje, dhe unë isha e bindur që do t'ja rrian. Po mirë, okej, si ndodhi kjo pjesa që më the në fillim të përgjigjes tënde që në fillim nuk është se kishte shumë reagime nga të rinjt, nga njerëzit që donin të bënin dhuratë, sepse sigurisht një faqe e sapo hapur edhe ndodh. Si a bëri ti që faqja jote të krijonte popularitetin e duhur?
Në fillim, mora porosi në fan nga shoqet e mia dhe ato dhurata vazhdoja dhe di perfeksionoja më shumë, të shikoja ide edhe nga interneti, nga idejt më të ndryshme, edhe sillja gjithmonë risi, ose gjëra që më pëlqenin që e vogël që ti bëja, ose ishin edhe, pastaj ishin edhe klientët e mi që më kërkonin dhurata ose gjëra të personalizuara që unë nuk i kisha tek faqja, por që domethënë mundohesha që ti bëja. Domethënë nuk është padyshim, domethënë nuk është gjithmonë e njëjtë. Domethënë nëse ne shohim disa foto që ti ke publikuar në Instagram, nuk do të thotë që ti merresh vetëm ato. Ja. Nëse mua më lind në kokë një ide e çuditshme dhe ty ta kërkoj, ti gjithmonë mundon ta personalizoj sipas dëshirave tuaja. Ke pasur ndonjëherë frikë për shembull kur të ka ardhur ndonjë kërkesë që ti ke thënë me veten tënde, okay, unë këtë se kam bërë asnjëherë. Po, faktikisht gjithmonë kur merra porosi të reja e kisha këtë idenë, por ulesha dhe punoja, mendoja, i kompozoja në mënyra nga më të ndryshme ngjyrat ose fletat dhe në fund gjithmonë isha shumë e lumtur me atë çfarë bëja dhe këtë shikoja më shumë kur e dorëzoja porosinë dhe klientët më shkruanin dhe më falënderonin. Është stresuese për shembull, sepse unë nuk e di, unë e shoh si një përgjegjësi që ti mban mbi supe që sepse në fund fundit për te ide se ti bën atë që ti do, kjo në fund fundit është edhe në thonjë sa një jo biznes, po diçka një si përmarrje jo. Ka përgjegjësi. Dhe ti je duke i shërbyer klientëve, sepse kështu është në të vërtetë. Ka përgjegjësi, por unë mundohem domethënë unë jap shumë nga pasioni im dhe arrita personalizoj ashtu siç ato dëshirojnë, por ka pasur për shembull ndonjë rast që të mos e kenë pëlqyer punimin tënd? Jo që të mos e kenë, po që ndoshta nuk ka qenë ajo që ata kanë kërkuar ose të kenë thënë diçka. Edhe kemi pasur konflikte nga më të vogla, por unë jam munduar që t'ua ribëj dhuratën ose diçka të tjerë. Po mirë, tani ne tham që ti bën, flasim dhurata. Është për ty e vështirë të merresh shumë kohë të punosh, domethënë të bësh një nga punimet e tua apo varet kjo nga punimi? Varet edhe nga punimi, por në fillimet e mia harxoja më shumë kohë duke i bërë, ndërsa tani sigurisht çdo gjë që ti e ke për herë tani bëj më kollaj. Po për shembull nuk e di, ti bën, më thuaj disa nga produktet që ti konkretisht bën. Nuk po flas për ato që kemi aty, po më thuaj një gjë të përgjithshme. Bën bluza të personalizuara apo tjera? Po, bluza të personalizuara, por krimi që pëlqejt më shumë është kutia shpërthyese, që është një kuti e zbukuruar me ngjyra nga më të ndryshmet edhe ka foto edhe urime. Ajo pëlqejt më shumë. Po si funksionon te fotot dhe urimet që janë ato me shkrime që ti të thon? Po, mi dërgojnë fotot edhe urimet ose nëse se ato nuk kanë shumë ide, mund të a bëj edhe unë urimet si pas rastit, për ditë lindja, apo për fejesa. Okej, po, sepse sigurisht që çdo kush... Okej, edhe për fejesa më the, se gjithmonë po e mendonim këtë ide në ditë lindje. Më thua e sa romantik janë shqiptarët, taman. Bëjnë shumë të tilla se unë i kam parë për vete edhe më duket shumë e çuditshme. Gjithë do me thëmë plas dashuria, ku do. Po, në të vërtet janë. Janë romantik. I kërkojnë shumë gjërat me shkrimet të gjata, me papiruse, ato idetë që ishin e vjetra. E vjetra, po. Edhe e ka domethënë të tilla, si këto kush janë më shumë, çunat apo gocat? Vajzat, më pak më shumë. Vajzat, po. Kjo po ka edhe ndonjë çun. Kjo nuk ishte shenjë mirë. Ka ndonjë çun thotë. Ça bëni? Nuk e di ça bëjnë. Nëse për te isha ka sigurisht që ti për ty kjo është një punë, edhe dua të di për shembull nga ty që nxjerr ke përfitime nga kjo gjë, ke. Po, ja vlen i gjithë mundi për ato përfitime që ti merr? Ja vlen, ja vlen. Por unë më shumë jam e lumtur për pjesën e klientëve, sepse kam krijuar edhe shumë miq të rinj që më sjellin ide të reja, por edhe sepse janë ato që për çdo ditë lindje më shkruajnë, domethënë kanë besim tek unë dhe më pëlqen kjo që kanë besim dhe unë mund t'ju jap diçka nga vetja ime. Tani, është e kushtueshme të marrësh një nga dhuratat e tua? Jo, në fakt, unë jam munduar që të veçmi me sa më të përballuesh me për studentët, pasi jam edhe vetë studentë dhe i kuptoj shumë mirë. Sepse duhet ta përmendim, jam më shumë të rinjt ata të cilët i po, bëjnë këto dhurata. Të rinjt. Shumë ndonjë prindi nuk është se i lind ideja që në fakt janë të shumta edhe gjyshet që i bëjnë për nipërit edhe për mbesat. Po. Ku ka si gjyshet tani ta pranojmë? Po fëmijë që bëjnë për gjyshet ka? Rall. Po mirë, çfarë ka ndodhur për shkak të cilat ka qenë historia më e bukur që ti ke marrë në duar edhe ke përcjell nëpërmjet një objekti?
të kujtojnë ndonjë që kur ty të ka ardhur se ty të vijnë shumë mesazhe pafund për shembull të tilla për ditëlindje, të tilla për fejesa kështu. Po ndoshta ndonjë rast pak më unik, ndonjë gjë më e veçantë që mund të të ketë. Kam personalizuar një libër që ishte nga gjyshja për nipin dhe ishte një ndjenjë shumë e bukur sepse ajo kishte 10 vite që po e priste nipin, domethënë të linte, të vinte në jetë dhe më në fund erdhi dhe ajo më dërgoi fotot edhe urimet nga gjyshja dhe nga gjyshja dhe unë ua personalizova ato në një libër. Tani, kemi këtu shumë punime të tuat. Sigurisht disa prej tyre ndoshta edhe jo, se ne vendosim edhe që të jemi te kjo karroca kështu e lezetshme për të përshtatur artit tënd. Tani unë si një njerëz që ndoshta nuk mund edhe mos jam marr shumë me detaje të tilla. Për shembull, ti ua këshillon të rinjve që të merren me këtë gjë që ti bën. Tani okay, ti normalisht nuk e këshillon se pastaj duhet që të marrin idenë, të mbjellin idenë, por që ndoshta ka të rinj që e gjejnë veten, ëh, sepse ka pafund. Për shembull, në klasë është gjithmonë një nxënës që i bën ato posterat më bukur, të tilla projektet e gjerta. Do të ishte një këshill që të dëshiroj shumë që të punojnë fort për ëndrat e tyre, sepse ato unë mendoj që ato mund t'i arrijnë nëse do punojnë fort. Është kjo ideja e rrjeteve sociale që duhet të ketë pafund followers për të marrë atë popularitetin e duhur. Si ja bën ti menaxhimin e rrjeteve sociale me këtë pjesë? Me këtë pjesë faktikisht më kanë ndihmuar paksa edhe motra ime. Tani ti motrën e ke studion për marketing, motra çfarë ti je? Pas këtë gjë për financë, se bësh aka. E mirë, aty afërdash, që kemi shoqë bashkë. Faktikisht unë nuk është si jam shumë e fiksuar pas followersave si që janë disa faqet të tjera, sepse unë në fakt kisha shumë pak followers, 2-3 mijë në fillim dhe kisha goxha porosi. Por me kalimin e kohës, pra nuk dikon domosdoshmërisht të kesh shumë followers për të pasur shumë. Jo. Thjesht duhet një komunikim shumë i mirë edhe me klientin që ta kuptosh mirë se çfarë ai kërkon, që të pa personalisht sipas dëshirës. Cilat janë ato rastet që ndoshta ti e parajgjykuar? Për shembull, ti ke followers, sa followers ke në Instagram? Rreth 10.1 mijë. Okej, okay, janë goxha, 10.000 followers në Instagram, janë goxha për një faqe që bën handmade. Të ka ndodhur për shembull që ndoshta kur ti kishe 2000, 3000 fan, 3000 followers ti ishte pak më tim... Po, isha më pak e besueshme. Më pak e besueshme, sepse është pak kjo ideja e rrjeteve sociale, vin që më na ndodh në fakt. Pa. Sepse mendojnë që mund të edhe të mos ua personalizoja dhuratën, për shembull, sepse unë nëpër qytetet e tjera i dërgoj me postë, edhe mendojnë që unë mund t'i gënjeja, nuk ua dërgoja thjesht që po, të sepse është kjo flika e porosive online. Por unë ja bëja kështu, që për shembull ato, unë e personalizoja dhuratën për parë, ua dërgoja me foto ose me video, që edhe ato t'ishin e sigur që është për ato dhurata. Mirë, mua më vjen shumë mirë tani na trego disa nga këto produktet të tua që ti ke këtu që ndoshta ne e tham në fakt, për gjithë ata që na ndjekin në trending, ti nuk ke vetëm këto, pa, ose vetëm ato që ti ke te faqja që ishte emri i faqes? Handmade by Romka. Okej, okay, by Romka, bukur artistikisht. Mirë, okej. Do më japësh disa nga këto dhuratat që ti ke përgatitur dhe që më së shumti kërkohen kanë përshtyen nga të rinj dhe ne do t'i shohim avash avash. Mirë? Atëherë ky është një blok i personalizuar. Po. Është me hapje nga më të ndryshmet dhe të cilat përmbajnë foto edhe urime. E kuptoj. E zbukurime. Shohim që ti përdor disa lloje produktesh. Mund të thuash për shembull cilat janë produktet që më së shumti ti përdor? Më së shumti un përdor kartonat, letrat, preferoj shumë edhe zbukurimet me xixa. Gjithashtu jam munduar të fus edhe materiale të tjera si për shembull druri. Ah, okay. Po këto për shembull kanë përshtypjen që nuk te ty nuk janë të kushtueshme si lëndë bazë që ti i ke për të. Nuk janë shumë të kushtueshme. Dhe mund të gjenden kollaj nëpër kancelari të ndryshme. Domethënë ty të imagjinojmë gjithmonë të ndonjë kancelari në pasdites të tua. Po ndërkohë për shembull ti si çfarë do për veten tënde? Se unë kam përshtypjen që ti nuk si surprizohesh ndonjëherë. Mundohen njerëzit të zgjedhin dhurata për ty? Po. Edhe i arrin deri diku, sepse unë jam një person që më pëlqejnë gjërat e thjeshta, që mund të më kënaqen edhe me një gjë thjesht. Mjafton që të ketë shumë dashuri brenda, po sigurisht. Mirë, e kuptoj te ky albumi, po diçka dhe këtu brenda më the që ka dhe në mënyra më të ndryshme për të hapur këto dhe për të parë ato shprehje, e kuptoj. Po diçka tjetër ndoshta që ne kemi marrë këtu me vete, por që sigurisht ti ke edhe te faqja të preferuara janë edhe kutit, të cilat janë me urinë, okay, ja por edhe me ëmbëlsira. Ka dhe ëmbëlsira brenda. Po. Tani ti po më provokon? Ja, këto janë papiruse, të cilat okay, po, janë me dedikime nga më të ndryshme personalizuar sipas rastit. Kam përshtypjen se këtu jemi te ato rasti i çifteve romantike. Po. Okej. Okay. Mirë. Arusha dhe ëmbëlsira, okej, okay, kjo është në fakt
mund të ketë edhe ti më the që kemi çokoladë dhe ëmbëlsira këtu, është një mënyrë shumë e thjeshtë për të bërë një dhuratë shumë të bukur. Okej. Okay, kjo është goxha provokim për mua, mund ta mbyllësh. Ëmbëlsira dhe të tilla si këto. Mirë, okej. Okay. Po të tjera çfarë kemi? Kam sjell disa ide të cilat mund të personalizojnë shumë thjesht edhe nga nga të tjerët. Për shembull ideja e mbajtjeve të stilolapsave. Prit pak, se kjo që nga shumë e veçantë. Ti ndërkohë këtë e ke bërë me pipa. Me pipa, po. Okej, okay, kjo është vërtet shumë interesante. Tani më kujton ato punimet që na jepnë zyshat që ti bënim kur ishim vegjël dhe këtu mban stilolapsat për njerëzit që sigurisht të duen këto në zyrë ndoshta. Një ide tjetër është që kam futur edhe materiale të ndryshme, për shembull kjo është drua edhe këto janë letra. Edhe të zbukuruara paksa, por që ngjajnë shumë shumë dhe shumë të thjeshta për të bërë. Shumë të thjeshta për të bërë edhe për ty. I kërkojnë këto? Klientët i duan dhe këto? Po, okay, mirë. Unë kam përgatitur edhe diçka të vogël për emisionin. Oh, sa e bukur. Okej, okay, prita t'rregoj mirë te kamera. Okay. Dhe kjo është këtu ti ke marrë edhe pjesë nga reklama e emisionit. Çfarë duan të rinë sot? Cilat janë ëndrat? Okej, okay, shumë po që ndjekun mirë, po shumë e bukur. Ti ndërkohë këto përveç se për trending që ne do ta vendosim aty tek zyra jon. Kjo mund të ishte një dhuratë shumë e bukur edhe për të tjerët, kam përshtypjen. Po kjo? Okej, okay. Kjo është super, super, super. Fakt, bluzat e personalizuara janë trendi kësaj vere, gjithmonë ashtu në si qemi edhe në trendë, se duhet të ndërhyja këtu. Gjithmonë, gjatë gjithë kohës në rrugë, shikoj personat cilat kanë veshur bluza me dhe foto, shkrime, personalizime të ndryshme. Dhe ti mos u habit kur të shikosh që unë ta kem të veshur këtë, ose gjithë trind, mos habiten kur të më shikojnë që unë të kem të veshur trending me Gretën këtu. A, po ti ne pas ke ndjekur goxha mirë emisionin, do me thënë. Kemi Gjoni dhe Melisën, që të adi Gjoni dhe Melisa se sa e mirë jam unë. Okej, okay, sa e mirë është Romina, në fakt, po, hajde, nejse. Okej, okay, Romin, shumë faleminderit për dhuratat, por sigurisht edhe që ishe pjesë e trending, ne u kënaqëm pa fund, dham një shëmbull, ishe një shëmbull ideal për gjithë të rinë që të ndjekin, sigurisht që ti e ke ndjekur emisionin për derisa e dje që ne jemi tre moderatore e tjera si këto, sepse sigurisht që na ke ndjekur, por tani u mendoj që ne të bashkojmë bashkë me Gjonin edhe me Melisën, që t'ju atregojmë se çfarë surprize kemi përgatitur me për ato. Unë tashmë surprizën e mora dhe e mora mundësisht edhe në transmetim, por mendoj që ata ndoshta t'i bëjmë një telefonat kur t'ikim, t'i themi që do takohemi për kafe, diçka të tillë, edhe mos ta keni dënë se çfarë do ndodhi. Më bukur surprizë. Ide më e mirë. Siç vetëm ti shkon për shtat, okay. Super. Së bashku të dashur miq të trending dhe siç ua përmendëm edhe në fillim me një surprizë shumë të bukur që ka përgatitur një nga të ftuarat tona, ndoshta është ajo vajza më e bukur sepse sigurisht që ne na kënaqim me dhuratat që na bëri. Surprizë shumë interesante, janë pikërisht to bluzat e personalizuara trending që Xhonet i pëlqejnë shumë edhe Melisës i pëlqejnë shumë. Tani sigurisht të ftuarit tan këtu janë, do na përgatisin surpriza të tilla si këto. Dua të di për shembull për ditëshmërinë tonë, do i marrim këto bluzat për shembull dalim kafe. Po, do ta vesh një ditë. Ne jemi direkt sapo e morëm dhuratën që e veshëm në rrugë dhe sigurisht tani do jetë pjesë e garderobës tonë. Sigurisht do shkojnë në Instagram një herë, kjo është e sigurt. Kjo është sigurt. Kjo është ja kryesore. Nëse nuk e bëjmë ne publicitetin e në Rominës në Instagramin ton, po unë thash, duhet t'i kemi edhe në kafe pa tjetër këto. Tani ndërkohë që ne flasim për dhuratat që na bëri, se nuk ishte vetëm bluza, e më pak në juve do ju atregoj më vonë, na ka bërë edhe një shishe shampanjë shumë të bukur me logon e trendi. Po, simbulli e emisioni që ne ti marim edhe të pim të një gotë, po këto nuk është se do transmetohen, se pas taj kush i djetë që të ndonë. Kush i djetë që të ndonë tani, ndërkohë që ne flasim për Rominën edhe për dhuratat e saj, sigurisht Rominën e kemi këtu, por ajo ka vendosur që të na bëjë edhe disa gjëra të tjera pikërisht në momentin që ne i regjistrojmë pa për ta parë punën e saj më nga afër. Kështu që Romina e dashur, unë të them ty që të afrohesh afër nesh, çfarë po bën? Prapë sërish na ke përgatitur dhurat. Çfarë po rregullon ti këtu? Do bëj diçka të thjeshtë që ta mësoj edhe të tjerëve, edhe pse jo mos i personalizojnë edhe ato në shtëpitë e tyre. Okay. Tani ndërkohë që ne i komentojmë gjërat që ti po na bën Romin, un kam një ide nga ato tona çmendura të trendit. Po, më jam duke të pistolet me ujë. Kemë të lëmë pistoletat me ujë, kemi qenë vegjël. Ato? Në vërtet nuk ka ashtu. Kjo është një pistolet silikone. Është me silikon, po, punon, domethënë del ngjitja ngrohtë.
Dhe kjo është ndërmjetet e mia të preferuar sepse më ka ndihmuar shumë për të personalizuar shumë gjëra. Okej, pra Johnny nuk është pistolet. Ishte fëmia brenda meje. Ishte fëmia brenda Johnit. Tani un kam një ide, pse ne gjithmonë i kemi bombarduar të ftuarit me pyetje, tani mendoj që të ftuarit na bëjnë pyetjen e. Un jam shumë kurioze të di për shembull çfarë nuk transmetohet në kamera. Sa gjëra nuk transmetohen në kamera. Ato që nuk transmetohet si themi. Nëse po nxjerrim ndonjë sekret vogël, një prej gjërave që nuk transmetohet në kamera është për shembull kur na kape qeshura pafund dhe normalisht që ti mund ta bësh atë xhirim 2-3 herë derisa të qetësohesh, të qetësohet e qeshura dhe pastaj nis gjithçka normalisht. Ose dormi një kur të fiksohet një fjalë gabim, thuaj 3 herë pas çfarë ti do të thuash ashtu, gabim derisa të fiksohet dhe është vështirë ta heqësh atë fiksim. Ideja është këto gjërat që del shumë e tillë edhe e drejtë në ekran, por që sigurisht ka pasur diçka që s'është transmetuar, jo vetëm e qeshura. Zakonisht të vjen edhe një miz tek fytyra që përpiqesh ta heqësh me lezet. Ose ndërkohë që e ktu shesh ka shumë bicikleta rreth rrotull që nuk e intereson se jemi para kamerës, dhe ne përsërisim tjetër. Ose çka e sikletshme që mund të përmend përpara kamerave. Melisa dha një sekret dhe i nxori të gjitha. Jam shumë e sinqertë, do të them. Një moment i sikletshëm për shembull përpara kamerave ka qenë kur kam marrë në intervistë një artist ka qenë në Kalane Petrelës nëse nuk gaboj dhe ka kaluar një qen super i madh aty dhe unë do bëja kështu sikur e ke parasysh nuk e kisha fare frikë qeni, ndërkohë që po vdisja nga frika. Melisa që ka frikë qeni, imagjino çfarë do kisha bërë unë me qenin. Jo, unë kam qef qen. Unë kam qef. Ja Miza. Ja Miza. Sa po ndodhi, për kam frikë se kjo do shkoj kse rrave. Do transmetohet. Ndërkohë Greta, unë nuk e din që ose ti e bure re, apo dhe ti Melisa, ose të gjithë shikuesit, por ne është duke na fotografuar një vajzë, sepse si që ka hije, si do më thonë është emisioni fundit i sezoni, nuk mund të mos kishim një kujtim. Edhe kur vjen puna të fotot, besoj se më kuptoni mua, ndoshta i qikë më shumë. Se një qikë më shumë se e fotograf, për ndërkohë ne të dyja se bëjmë foto. Po, dikush më okay. Ju bëjmë të foto, fa, e butre, edhe unë që se ke për që kemi pak me mera këtë punë në Instagramet për foto dhe tjetje. Për një shmërisë tonë dhe pashmanëshme. Ante a e ja pak tu tek ne, sepse kur vjen mua betit i nga bërë gjithë të nderë, do flasësh pak për ne dhe për të gjithë teleshikuesit. E para punës nuk besoj që të bën në aparati i fotografit mirë. Dhe me thënë, dhe veti jemi dëshmitar të shumë njerëzve që kanë aparate shumë të mira dhe i kam blerë vetëm për hirë të fakti që duke bukur. Pra do dalë në për Tiranë, do kemë aparatin tim, në më shikojnë njerëzit, do thonë wow, o zot, çfarë aparati ka kjo vajza dhe deri këtu i shkon këtyre njerëzve. Po në fakt, aparati, okay, është një material plus që ndihmon. Po nuk është vetëm aparati, është edhe e para punës ti duhet të investosh fotografi, duhet të mësosh mënyrat e reja të ndriçimit, të fotografimit, trendet e fundit. Nuk është vetëm aparati që të bën fotograf të mirë. Si sigurisht që domethënë, nëse ke aparat të diçka plus për ty, po nuk të bën aparati domethënë fotograf të mirë. Tani se qeni të dy fotografe morën vesh edhe që na folët për aparat. Të kthehemi pak te gjërat që ne të njerëzit e thjesht i kuptojmë. Për shembull, unë doja të dija gjithmonë kur bëjmë foto, kam përshtypjen që transmetohet vetëm ajo pjesa e bukur e subjektit. Qoftë portret, qoftë peizazh, është fotografia në thonjza një mashtrim? Fotografia sigurisht që është mashtrim dhe kjo domethënë kuptohet fare lehtë. Qëse ti shikojnë fotot në kohën e komunizmit në Shqipëri. Po ta shikoni fotot me shumë vëmendje, të shikoni njerëz që janë të lumtur, që janë me humor, që po i qesh buza, që janë duke fëmijë duke lozur në rrugë, të rriturit duke bashkëbiseduar në një mënyrë shumë të paqe, po në fakt ka qenë Shqipëria kështu në kohën e komunizmit, duke Shqipëria një vend i zhvilluar, duke një vend i përsosur, po ka qenë Shqipëria kështu në të vërtetë? Absolutisht jo. Por mënyra se si ata kanë kapur fotografit në momente specifike. Kjo vazhdon edhe sot? Po, sigurisht. Por sot, po, kjo është më thënë është amplifikuar si thua, sepse njerëz nuk thjesht manipulojnë një gjë, sepse kemi dhe mënyra tjera, kemi Photoshopin, kemi shumë efekte tjera që mund të përdorim edhe
përdorim shumë në Instagram. Kjo është deklaratë publike. Që në fillim të bisedës, në fakt ti na e the që ke studuar për shkenca politike në Bruksel, dhe por na mori rrjedha bisedën dhe doja të të pyesja, për shembull, ç'lidhje ka shkencat politike për shembull dhe ty të gjen me një pasion si fotografia? Atëherë, përveç faktit që kam studuar edhe komunikim dhe fotografia është edhe komunikimi, po është kjo është një temë për një ditë tjetër. Unë fakt fotografinë kam pas pasion që e vogël. Mund të them, sepse prindërit e mi kanë qenë gjithmonë të investuar në teknologji, pra unë gjithmonë nëse kam pasur një aparat ose një device tjetër që mund të bëja fotografi. Dhe që e vogël fakt bëja foto, po sa më shumë rritesha, sa më shumë lexoja, sa më shumë shikoja dokumentar, lexoj libra ndryshme me fotografi, do të thënë rëndësishme është që ti ta kesh pasion, të kesh atë syrin, të kesh atë anën tënde artistike. Dhe këtë kam pasur e vogël, do të thënë mamaja ime, shpresoj që mami mos i duke dëgjuar këtë, më thotë që ti je fëmija më i fotografuar në botë. Unë dua të them, do thuash pse fotograf më i fotografuar në botë? Sepse mamaja ime çdo etapë të jetës time, çdo ditë të jetës time ka fotografuar. Në momentet më random, në momentet më të lumtura, do të them, të paktën e gjet një fotografi të time në telefonin ose te aparati i mamit, të paktën një herë në ditë. Pra mund të them që kam një lidhje shumë me fotografinë. Këtë mund falenderoj mamin tim. Po, pas ke kaluar nëna jote, le të themi këtë pasionin e fotos. Romina, çfarë ke përgatitur për nesër? Atëherë unë mendova të përgatisja diçka të thjeshtë, që është një kavanozi personalizuar me papirusa, do të thënë këto personalizime dhe me foto brenda ose me urime në mënyra nga më të ndryshme, dhe ashtu kam menduar edhe ta ëmbëlsoj pak dhe të vendos edhe disa çokolada. Shumë interesante që nga. Çokolata, dhe dhe unë çokolata. E ka bërë këtë gjë edhe në rubrikë më përpara. Mirë gota, ndërkohë që ju shikoni se çfarë është duke përgatitur Romina, unë dua t'i kërkoj Anteas diçka. Unë e di që aparati për ty me shumë mundësi do të jetë super i shenjtë, por do doja që të ndronim pak vende, ndoshta tulesh ti dhe do ju fotografoj unë. Okej, shumë pesia ime. Më në fund. Prit atër të asiguroj në radhë dhe parë, se nuk i djetë. Okay. Do bëjmë unë fotografi ju e tani, ja? Do bëjmë poza. Ta shi. Ha, gota, gati. Regulloj një qik flokët, Melisa, regulloj pak flokët se e kej qik. Okej. Okay. Ashtu, bravo. Okej, okay. Asa bukur. Tani nuk e di as dora ime apo aparati mirë, po. Ja nga pak. Afroni, afroni, afroni. Opa. Kokën knigë ta. Ashtu. Pite dhe një kështu. Antia do ta dërzoj. Isha duke mbajtur gjithë frikë se tash do ndodhë në gjë aparatit. Të gjemi që frika me madhe. E, frika me madhe ashtu është. E, duke të erdi, duke të erdi në taj momenti. Erdi në taj momenti që nuk besoja se do me emociononte, po... Okej, tani nuk dëshaj, nuk dëshaj, për nuk dëshaj, por... Por si kur pëndi një kësu, kësu do me marri mali. Do në marri mali, por ne do rikëthemi përsëri në shtator tani. Pa mi, okej, atë e dim, po prap... Le të mendojmë pozitivisht. Okay. Tani që do mendojmë pozitivisht, dhe që do rikthehemi në shtator, kjo është shumë e sigurt, por që sigurisht do t'ju urojmë gjithë pushime shumë të mbarë. Mm-hmm. Do falenderojmë të gjithë juve që na keni ndjekur përgjatë kësaj kohe në News 24. Sigurisht kam përshtypjen që kemi qenë ajo treshja më e çmendur e një televizioni kaq serioz si News. Të gjithë ata që kanë ardhur, të gjithë ato që kanë qenë pjesë e emisionit tonë. Edhe stafin tonë mrekullueshëm. Po, stafi po e po. Do qajmë. Shumë mirë që janë mbrapa skenave, të cilët na kanë ndihmuar jashtëzakonisht shumë. Kështu okay, që po qajmë. Ju nuk i dini për ata po qajmë. Në vërtet. Ju duam shumë. Ju duam shumë. O, pe, ku t'ku... Që t'u bë? Si mund të shkojmë ne pa bërë një selfie? Që për thonim? Foto këtu në tja? Dhe sigurisht, Johnny, litë gjithë me fotografinë, nuk ishte si ndodhë në ngrishë. Për i tani së bëjmë foto? Asa bukur. Darim të gjithë, po? Qeshni?